Elvana Gjata do të jetë pjesëmarrëse në festivalin e këngës në RTSH. Mësohet se Elvana rikthehet në festivalin e këngës pas disa viteve, ku ajo nuk arriti të fitonte dot, duke sjell dhe mjaft pëkënaqësi nga ana e saj. Pashtu kemi mësuar se kënga e artistes, me të cilën ajo do të ngjitet në skenën e festivalit, do të titullohet Karneval. Pjesë e festivalit të këngës do të jenë David Xherau, Ardit Quni, Endrik Beba, Stine dhe Olsi Byllyku. Për javësh përpërflitet për një ndarje të mundshme mes Qytetit Baci dhe Romeo Veshaj, lidhje që nisi në Big Brother People Albania. Në këtë kontekst, këngëtare Elvana Gjata publikuar një video në TikTok me Romeo dhe disa vajza, tekse ishin duke xhiruar filmin dhe nxjera kapakun. Gjatë videos, Elvana dëgjohet të këndon një nga projektet e saj duke thënë sot unë jam me gocat bye bye, duke kthyer kamerën drejt Romeos. Ky moment ka ngjallur kuriozitet të ndjekësi duke ngritur dyshimet se është thumë për Edin. Një nga lajmet që shkaktoi pak zhurmë në lidhje me puntatën e parë të programit Gocat e Gram ishte përzgjedhja e Bora Zemanit si e ftuara e parë këtij sezoni. Kjo për shkak të prezencës së Edi Bacit në panel si një prej moderatorëve të programit, e cila kohët e fundit është përfolur për ndarjen nga Romeo Veshaj.